أستغفر الله. تندرو أرض لزر نكوهن موسى عليه الصلاة والسلام كالوان ياف إذا موي dhe ka ploj një thatësir e madhe. Derisa një ditë për ditëve, Musa alaihi salatu e selam i tha popullit të ti, o popullim, zgjidhja e vetme është që të dalim në një mejdan, në një vend të hapur, dhe të gjithë së bashku t'i lutemi Allahut azza wa jall që ta lëshon shiun prej qiellit. Dhe kështu u tubuan 70,000 nga populli i Musës alaihi salatu e selam, dhe lutja dhe duaja e tyre ishte Allahumma sqina, Allahumma sqina, o Allah na lisho shiun, o Allah na lisho shiun. Dhe u vonua përgjigja e Allahut azza wa jall derisa Musa alayhi salatu wa salam i drejtua Allahut azza wa jall dhe i tha, ja Rabbi, po të lutem unë bashkë me popullin tim që të na lisho shiun prej qiellit, por shiu nuk bjen. Allahu jalla wa ala i thot, o Musa, në mesin e këtyre 70,000 njerëzve është një njeri i cili që 20 vite po më bën mëkate mua, dhe ai është shkaku dhe pengesa që unë të lishoj shiun prej qiellit. Musa alaihi salatu wassalam thret në mesin e popullit të tij, ja bani Israil, inna bainakum rajulun qad asa Allah mundhu 40 ama, o bita Izraelit, me të vërtet në mesin e ju është një njeri i cili ka bën mëkat Allahu që 20 vite, dhe ne nuk do të na vije shiu apo ujti prej qiellit përderisa njeri nuk del nga mezhlisi ynë. Kur arrije fjale e Musës alihi salatu e selam tek aji mëkatari, jo ju vlëzë, e kupton se qëllimi është para ta. Mirë për në qoftë se do të den nga me gjlisi, do të marim vesh njëzi se kush është aji që i ka bë mëkat Allahu 20 vite. Por aji e ullën kokën e ti dhe thot, o Allah, mëkatet e mi edhe nëse kanë arrit kupën e qilit, falja i të është edhe maj madhe. O Allah, të lutem me mëshirën tënë dhe rahmetin tënë, falmë dhe mos më turpro para këtire njerëzve. Në një moment të ju vëllëzë fillon të dridhe qili, e të tubohen mjegullat dhe të bie shiu. Musa alihi salatu e selam që ditet dhe i thot, ja Rabbi, erdi shiu nga qili, por njeri ju nuk doli nga mesi in. Allahu Gjellewala i thot, o Musa, vakom lisho shiu në pre qili për shka këta ti njeri ju dhe për teuben dhe për ulljen që ka bo para Allahu të zëvë gjellë. Musa alihi salatu e selam u ju vëllëzër i thot, ja Rabbi, ma tregu kush është ta njeri. Ja Rabbi, më të rego kush është aj. Allahu Gjelle wa Ala i thot, o Musa, ja kam fsheh më katët 20 vite, ta shfaqit shtash mbasi u pendu. Ja Allah, i madhë është Allahu në qenin e ti, i madhë është Allahu në emrat e ti, i madhë është Allahu Gjelle wa Ala në cilësit e ti. O ju robër të Allahu, Allahu Gjelle wa Ala e mbuloj robin për plot 20 vite, kurse unë edhe ti i shfaqim në përmjet rjetëve sociale mëkate dhe gjunahe që i bëm bram. A e dini o ju robër të Allahut apo nuk e dini? Se thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kullu ummeti muafa illa al-mujahirin, i gjithë populli im, ummeti im do të jetë i falur, do t'ju falen Allahu xhallahu ala të gjithëve, për pos mujahirinve. Sahabët radhiyallahu anhum i than, "Wa man humul muhajirun ya rasulullah?" E kush janë muhajirun të oj dërguari Allahu? Tha, është a njeri i cili bën mëkat Allahut natën dhe zgjohet nesër dhe thot, "Ja fulan, qad amiltu al-barihata kadha wa kadha." O filan, mbram e bona filan mëkati dhe gjunahin. Mbram o ju robër të Allahut ishim në triezën e alkooli, por nuk u mjafton vetëm me atë. E fotografuam atë triezë dhe ja treguam botës se ne mëni bëjmë mëkat Allahut azza wa jall. Gjithu metja i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam do të fale, por pos atyre që s'kan turp prej Allahut azza wa jall, i shfaqin mëkatet e Zotit subhanahu wa taala. O ju robër të Allahut, a mendoni ju dhe a mendojmë ne se do të na bëjnë dobi para Allahut azza wa jall llajkat e filanit dhe të alanit? O kullun atihi jom el kiamet i farda, dhe gjdo kush do t'i shkon Allahu në atë dit i vetmuar. Erdhe në dynja i vetmuar, do t'mbetesh në varin tëndi i vetmuar, do t'rinjallesh para Zotit tëndi i vetmuar, do t'bohesh pyetje dhe gjeva para Allahu t'i vetmuar, do t'a kalysh urën e siratit i vetmuar, dhe do t'mbetesh në zjarin e gjehnemit i vetmuar. E lusë Allahu në ruën prej asaj.
O ju robërt Allahut, atë ditë kur do të dani para ti Allahut të madh xhelaluala, nuk do të na bën lajku dhe pëlqimi filani dhe alani do bikini frikë Allahut. Al akhilau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin adu illa al muttaqin. Shoku për shokun do të jetë armik nesër në ditën e Kiametit, vetëm ata që janë urdhëruar për fjalë të mira. O ju robërt Allahut, dijeni se shfaqja e mëkateve ka dëme të shumta në dunja para ahiretit. Në hutben e parë do t'i përmend dëme të mëdhaje të shfaqjes së mëkateve në dunja e pastaj në ahiret. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Ya ma'shar al-muhajirin, khamsun idha btulitum bihinna a'udhu billahi an tubtala bihinna." O ju muhajir, o ju shokët e mi, pesë gjëra nëse sprovoheni me ta, kërkoj mbrojtje Allahu që mos provoheni me ta, vetëm priteni dënimin e Allahu. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njëra prej tyre: "Nuk do të shfaqet zinaja dhe imoraliteti në një popull derisa ai të bëhet haptazi, vetëm pritni sëmundjet." Vendosni në klapa korona, kanceri, tjetra, e ku ta di unë, vdekjet e papritura, vetëm se pritni sëmundjet të cilët nuk kanë qenë tek baballarët e juaj. Pra ju robërt Allahu, derisa të bëhet imoraliteti dhe të shfaqet haptazi, përkundrazi, sot me një fotografi, vetëm se përhapet në lindje dhe në perëndim, edhe filani dhe filania presin që tjeti të vaplon, va pëlqen atë veprim. Dijeni se këto janë shkaqe, duar tona ju vëllezër është që i kanë pru këta sëmundje të cilët baballarët tonë nuk i kanë ditë. Pastaj dijeni ju robërt Allahu, se shfaqja e mëkateve është shkak që të vinë tërmetet, është shkak që të bëhet shafitja e tokës dhe të ashpërsohen zemra dhe të urehemi me njëri tjetrin, ashtu si që përmendëm para ligjeratës e gjumas. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Se të kunu fi ummeti qadhfun wa maskhun wa naskhun." Qalu meta ya rasul Allah, do të jetë në umetin tim shafitje dhe tërmete, edhe ashpërsi të zemrave derisa njerëzit ta urejnë njëri tjetrin. Sahabët i than: "Kur do të ndodhën ajo i dërguari Allahut?" Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Kur të bëhet imoraliteti, muzika dhe pirja e alkoolit haptazi para njerëzve, pritni shafitjen e tokës, pritni tërmetet dhe pritni ashpërsinë e zemrave ndaj njëri tjetrit." Elus Allahu te bareke ve teala që na ruan. O ju vëllezër, Allahu jalla wa ala thot në Kur'an: "Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kull shay'in ahsaynahu fi imamin mubin." Ne jemi ata që ngjallëm tokën, dhe ne jemi ata që i kemi shkryt fjalët dhe veprimet e juaja, dhe çdo gjë që e bëni do ta gjeni para Allahut. Do të vjen një ditë që të tretesh në varrin tënd i vetmuar, e të tjerët do t'i shohin fotografitë e tua në Facebook apo Instagram, Snapchat e të tjera të cilat unë nuk i di. Walhamdulillahi rabbil alamin. O ju robërt Allahut, ne të cilët i shfaqim mëkatet dhe gjunahet, kashi Allahu të madh xhellahu ala. I shfaqim mëkatet në tokën e Allahut, i shfaqim mëkatet duke ngrënë ushqimin e Allahut, i shfaqim mëkatet kashi shikimit të Allahut subhanahu wa taala. Ato ishin dëmë me të cilët i përmendëm në dunja. Dijoni dëmi i cili do të jetë në ahiret, në ditën e Kiametit. Allahu xhellahu ala do ta thret në njëri prej nesh dhe do ta afron afër vetes së tij dhe do t'i thotë: "O robi im, at kujtohet ai mëkat dhe ai mëkat që e bën në dunja." Robi do ta pranon. Atëherë do t'i thotë: "Ja Rabbi, nuk du dëshmitar prej melekve, por du dëshmitar prej vetes sime." Allahu xhellahu ala do t'ja mbyllën gojën dhe do të fillojnë të flasin duar, çka të flasin këto duar që kanë prek alkoolin me dorë. Do të fillojnë të flasin si çka të flasin këto si që shojnë haramin natën edhe ditën. Do të fillojnë të flasin këto këmbë jo vëllezër çka të flasin ato të shkreta dhe për çka të dëshmojnë. E që ne në për harame dhe mëkate i kemi shku me ato këmbë, i kemi bo Allahu subhanahu wa taala. Pastaj Allahu xhellahu ala do thret: "Ja me laiketi, ja me laiketi, khudhuhu wa gulluhu fi nar, ishtedde ghadabi ala men qalle hajauhu anni." O melektemi, o melektemi, mereni filanin dhe hudheni në zjarin e gjehnemit, ështu hidërimi im kashi një njeri ju të cilë nuk kishte turpe Allahu të azzëvë gjithë. Ështu hidërimi im për një njeri cilë nuk ka turpe. Çfarë turpi o ju robërt Allah ka i babi i cili e shef vajzën e vetë të shpaluar në përjetet sociale, dhe për kundra zja ishti pari i cili thot
Allah të qoftë të bi, se që kështë të duhet. Qëfar tur për jo robër të Allahu, ne kemi prej Allahu të azogjen, që ne në tavolinë e tona, e vendosim një gjithë të cilë është i hidhëruar Allahu, a pak të ka dhanë ushime dhe pije Allahu azogjen, dhe shkush edhe prekish, atë që, që është Allahu hidhëruar me ne. Robër të Allahu, këshilla ime për vete dhe për ju, shkoni pas kësaj xhumaje dhe fshini fotografitë juja, që i kini nxjerr për mbrëmje se cila kaloi. Mos e hidhëroni Zotin e juaj. Nëbi ibadi en jenë gafuru rahim, wa në adhabi hu l'adhabu l'elim. Lajmëroni robërit, lajmëroni robërit e mi se unë jem shumë falës, por edhe dënimi ima shumë i ashpër. Elusë Allahum gjellë u ala që të na falën. O ju robër të Allahut, filani pe hoxë Allahve po na trembën shumë. Thot Hasan el Basria, qëndroni pran atyre hoxë Allahve dhe djetarve, të cilët ju trembi në dunja, por ju sigurojnë në ahiret. E jo afer atyre, thot, të cilët ju sigurojnë në dunja, nëse mirosh, mirosh, mirë po dhjo t'ju trembin ditën kër do dani para Allah, emanet, me qafën time e kamo ju vlëzë që ti them këto fjalë, ta këshiloj vetën edhe ju, që ti këthemi Allahut, të pëndohemi të ka Allahut, vallahi lumëtëria është ka Allahut. Vallahi lumëtëria është në afërsi me Zotin tanë, Gjelle Gjelalu, nuk ka lumëtëri më të madhë dhe sa të moment kër njëri dhët Allahu Ekber, Allahu është më i madhë, se pasuria ime, se epshet e mija, se kënajsia ime, se fëmit e mi, se pushteti im, se autoriteti im. Elhamdulillahi, Rabbil Alemi, falemderimet i takojnë ati Allahu, subhanahu wa ta'ala, elusë Allahu në gjellë vala që të na falë dhe të më shironë, elusë Allahu të bariki wa ta'ala, që ne të jemi falemderuz dhe Allahu që në ka dhanë një ditë të jetuj. O ju vlezër, a dini ju se në 2020 ka vdek shok për shokve të ju? Për kush jemi ne që të jetujmë në 2021-in? Pa Allahu Gjellewala të ka dhanë edhe një frimëmarje, pse gëzohesh me frimëmarje të Allahu duke i bë mëkat Allahu? E thash atë që dëgjuat, kërkuj fali Allahu për vete dhe për ju, me të vërtet Allahu i madhë shfales, o Allah falna dhe më shirona, ja Rabbel Alemin.